Vitieri i shkollori gjenë të pakënaqur punonjësit e arsimit. Në mungesë të gjetjes së një zgjidhje për kërkesat e tyre, ata do të nisin vitin shkollor me grevë paralajmëruese. Kjo nuk kupton që më 2 shtator, mësimdhënësit nuk do t'i pranojnë nxënësit, nuk do të fillojnë vitin shkollor dhe nuk do të realizohen aktivitete programore. Prej 3 shtatori do të vazhdojnë aktivitetet e rregullta të mësimdhënësve. Këshilli i Sindikatës së Arsimit dhe Shkencës kërkon që mësvoni deri në fund të shtatorit të vazhdojnë dhe përfundojnë bisedimet me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, pasi mos harmonizimi i qëndrimeve për rritje të pagës për vitin 2019 mund të jetë pengesë për zhvillim normal të procesit arsimor. Siç ka bërë të ditur paraprakisht kryetari i sindikatës Jakim Nedelko, një revoltë e tillë vjen pas protestave të shumta në të kaluarën në më shumë qytete të vendit, të cilët nuk rezultuan me zgjidhje konkrete. Mos realizimi kërkesave nga ana e Ministrisë së Arsimit ka sillur sindikatën në situatë që ndërmerr masa për grevë. Sipas ti, organet kompetente nuk u kanë kushtuar as pak vëmendje protestave paraprake dhe nuk kanë shprehur vullnet për të kalimin e kësaj situate. Nga ana tjetër, Ministri Arsimit Arber Ademi e shet të panevojshme grevën paralajmëruese, pasi sipas ti veç më është planifikuar rritje e pagave në arsim. Në një deklaratë të ti të bërë ditë më parë, ai u ka bërë thirrje nxënësve që të shkojnë në shkollë ditën e parë të vitit shkollor, ndërsa udhëheqësive të gjitha shkollave u ka bërë thirrje që të organizohen në mënyrën më të mirë të mundshme dhe në interes të fëmijëve të mos mbajnë grevë. Qeveria ka paralajmëruar rritje të pagave për 5% për të gjithë punësuarit në administratë. Megjithatë, për sindikatën kjo rritje është e papranueshme, pasi kërkon rritje për 25% të pagave për mësimdhënësit në shkollat fillore dhe të mesme. Sipas paralajmërimeve, nëse deri në fund të shtatorit nuk ka përparim të konsiderueshëm me Sindikatës së Arsimit dhe Shkencës dhe Ministrisë së Arsimit, atëherë do të shkohet në grevë të përgjithshme.